dy ditësh në Mosgaboj, ëh, në një pjesë tretonën patëm problemet e shitësve të frutaperimeve dhe jo vetëm, në fakt që zënë trotuarët, zënë një pjesë të mirë të trotuarëve, duke dhënë hapësirë rrugën pa të ngushta për të kaluar këmbësorët në trotuar, në trotuar Mirgam, gratë me karrocat e fëmijëve apo me një kaq që vështirë, siç janë bërë nja 2-3 tregje të mbyllura në Tiranë zonë tjera, ketë 20, 30, 40, me që ka popull shumë, kaq që vështirë është për të përfituar. Është vështirë është. Po pse ke vështirë? Oj. Dashkë tregje ti të gjë. Na lidhë mend. Mi po, po pse një qytetar ka bananeve në rrugë, nuk e kuptoj, në rrugë, në rrugë. Aty, që të kalosh të bish peng i bananës. U, banane, kisha kohë pa e parë në Tiranë. Ta ke bledhe a i po gjiron. Që që do ti? Ta më qevi bananën e në mrapa i të. E, dhe për të shqitë të ndalu dhe men. Ndali me dyshe, tresh për të bledhe domate, trongu. E, pa, e, ha, një qytetar që mos alagati, një nësodhi këto pami, regjia më dimo pak, sa pse keni kapte të mato dhe këtu s'keni artke, ne, ja dhe keke, tek rruga Vath Koreshi. O, zoti madhja. Si t'ja boj moj none. Pse duhet vësh? Aty parku makinat, arkat, trotuari. 18 arka me patate më njau. Pse me speca, me damote, trotuario. Do dhe i trotuario? Po. Non lo so. Ti duhet të tregosh që ke patate, jo sa patate ke. Ke patate. Po, patate kam. Po, ku? Kaq, këtu po t'eshe më shumë i kom magazin. Ha, shtu. Po këtu më, të shkolla baletit. Oh. Mal me lule shtrydhe, një mal. Një mal me lule shtrydhe. Po pse çfarë? Ka gjë më të bukur? Asë, të shikosh një mal me lule shtrydhe? Ka ndukur edhe për të bërë foto. Ah, bravo. Për një selfie. Në fakt, jo vetëm Tirana, për i të vërtetës, shumica e qyteteve që janë të zhvilluar apo nuk u kanë ikur gjithë njerëzit jashtë shtetit, kanë probleme me lokalet që zënë trotuare, me kioska, me ku diu se çfarë, pa fund, sigurisht edhe Tirana, gjëja që pikërisht për koincidencë, po sot që do të trajtonim të temë, na erdhi një foto. Sa ju folët sa për këto fruta perime, tregjet e gjërat, por nuk folët për lokalet. Dhe na solli një foto që mendoj që është qeshia mbi tort ose lule shtrydhja në majë të këtij malit me lule shtrydhe, tek rruga Siri Kodra. Është kjo foto. Kjo është fotoja. Pra vazhdon il trotuario. Il trotuario dhe në fundfarjo, është il lokalio. Pa. Ska më trotuario aty. Edhe nuk... e shef kalimtarin si PlayStation të muri. Nuk e të fa. Qini parasysh që trotuario, ose kjo trotuar shërben për të kaluar nga pika A në pikën B pas lokalit. Nuk ka rrugë, shkosh, makinat janë, këtu pranë është një shkollë që fëmijët do të rronë të dalin në... Rrugë. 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 Pa. Unë regulloria do të ketë pak të në 2 metra. Unë e kuptoj që është shumë e nevojshme që të ketë lokale, të paguajnë taksa. Faktikisht Tirana ka nevojë urgjente për lokale, se s'ka. S'ka lokale. Zonë drejtën. Po. Nuk ka. Po, jam shumë kureshtar të pyes atë operativin e zonës, apo këtë policisë bashkjake, gudun që ashtë. A e ke një pamin non këte një e të lokale? Jo, mërë ato pinë kafe për ditë aty. A, e kam pa, oke, jo. Se me ndova u që se kam parë, edhe qoq për u të regoja. Jo. Ndoshas... Ne bëm gabim që e nëzorëm se mund të heqen dhe fare trotuarin se është i panevojshëm. Jo, ndosha s'kan parë këtë. Shëkët, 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 shëk